Ministri e Kulturës heqë dorë nga dislokimi me njëhershëm i bibliotekës të Tovës të Apsirat e ish Fakultetit të Arteve Muzikore. Nga biblioteket të Tovës thonë se komisioni ka konstatuar se Apsirat ku planifikohet dislokimi duhet të rinovohen dhe të adaptohen për bibliotek, ndërsa do të kete dhe rreth 80 metra katror Apsir shtes për nevojat e këti institucioni. I panë edhe ato se si është gjendja dhe atë ditë ram një farë ujdije që këto hapsira ku duhet të shkojmë ne konkretisht, të rinovohen, të bëhen të përshtashme për bibliotekën. Ministria e mori përsi për do me thonë që këto kjes ku duhet të intervenohet, të rinovohen, të bëhen adekuate, të bëhen të shfrytëzueshme për bibliotekën, plus në është premtu se veç kësaj do kemi edhe hapsira shtes për ato që i kemi kërku tan kohën. Këtë e konfirmoi edhe Ministri e Kulturës Konstantinovska Stojčevska, e cila akuzoi drejtoreshën e bibliotekës së Tetovës për realizim të agjendave politike përmes këtij institucioni. Una, što jas nego opravduvam, e manipulacija to strana direktorkata, deka i se pravi nekakov pritisok za toa da se napravi, deka... Ajo që nuk arsytoj është manipulimi me drejtoreshën gjoja si bëhet shtypje dhe se të punësuarit nuk duan transferimin. Por për kundrazi, ekipi formuar që në fillim ishte në vendjarje që në fillim dhe bashkëpunon me të punësuarit në bibliotek. Unë nuk do lejoj të dëmtohet dhe të punohet pa ndërgjegje me asnjë objekt kulture të udhëhiqet keq, sepse drejtoresha nuk ishte aty për bisedë. Dhe ajo që u rregullua nga ana e saj me të drejtën e nënshkrimit, shkaku se ishte në pushim mjekësor dhe kur tentonim të bijem në kontakt me drejtoreshën, ajo nuk u përgjigj. Mua më vjen shumë keq që ende ka njerëz që edhe këto institucione i shfrytëzojnë për përplasje politike, u shpreh Bisera Konstantinovska Stojčevska, ministre e kulturës. Pas këtij vendimi të Ministrisë së Kulturës, biblioteka e Tetovës tashmë do të bëjë pranimin e hapësirave të reja, pas shka edhe do të fillojë rinovimi i tyre sipas parashpërngulljes në hapësira të reja.